Përshëndetje të dashur nxënës. E njëjtë më 19.3.2020. Klasa e 5. Lënda TIK. Tema mësimore: shërbimet e internetit, web, email, VoIP. Në fund të kësaj ore mësimore, duhet të jeni në gjendje të njihni disa nga shërbimet kryesore të internetit dhe 2. Të jepni shembuj vetjak të përdorimit të këtyre shërbimeve. Shumë prej veprimtarive të rëndësishme që kryen çdo njeri në jetën e përditshme janë të lidhura me internetin, për shembull posta elektronike, shërben si mjet komunikimi, po kështu adresat e rrjeteve sociale kanë rubrikën chat, por mbi të gjitha interneti është një burim i gjithashëm informacioni. Shërbimi internetit FTP, File Transfer Protocol, realizon lidhje ndërmjet një servi FTP, kompjuter qendror dhe një klienti kompjuter lokal. FTP quhet protokoll. Ky protokoll përcakton komandën kompjuterike që duhet të jepen në komunikim. Këto komanda njihen nga të gjithë llojet e kompjuterave, pavarësisht sistemit operativ, si për shembull Windows, Macintosh dhe Linux. Pra të gjitha këto janë shërbimet në internet. Web. Pak histori. Webi lindi në CERN, në Qendrën Evropiane për Kërkimet Nukleare. Kryusi webit është Tim Berners-Lee. Webi parë ka shërbyer për transferimin e informacioneve mes punëtorëve të CERN-it. Me që ky shërbim shpesh përdoret si sinonim për internetin, por webi nuk është i gjithë interneti, sepse interneti është kërkim shumë me gjerë. World Wide Web, ose ndryshe rrjeti plot botëror, quhet sistemi mirë organizuar për transferimin e dokumenteve. Për këtë nevojitet një shfletues interneti ose browser. Roli shfletues është hapja e faqeve me dokumente, kalimi nga një faqe te tjetra. Për të realizuar këtë, internet ka disa protokolle. HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Ky është protokolli që përdoret për transferimin e faqeve të webit në internet. Në këtë mënyrë mundësohet komunikimi ndërmjet një klienti që mund të jetë web shfletues Mozilla, Firefox dhe web. VoIP. Edhe VoIP, Voice over Internet Protocol, është një shërbim telefonie, internet ose program që lejon përdorues të kompjuterave të ndryshëm në vende të ndryshme të kenë lidhje me njëri tjetrin, por ajo që e dallon këtë shërbim telefonik është fakti se realizohet në kompjuter, iPad e të tjerë. Ndryshe, këto lidhje quhen videokonferenca, pasi shoqëron edhe me imazhin e bashkëbiseduesve. Një nga shembujt më të thjeshtë është përdorimi i programit Skype. Edhe rrjetet sociale si WhatsApp, Facebooku e ka këtë shërbim. Email ose posta elektronike. Posta elektronike është një nga shërbime më të përdorshme të internetit. Koha e realizimit të shërbimit është shumë e shpejtë. Ka shumë programe që ofrojnë shërbimin e postës elektronike. E të tilla janë Yahoo, Hotmail, Gmail, kurse Windows ka shërbimin e Microsoft Outlook. Për të shfrytëzuar shërbimin e postës elektronike, duhet të përmbushim disa kushte. Të kenë shërbimin e internetit, të kesh një adresë personale, të njohësh adresën ku do ta dërgosh emailin, pra në sajt të aplikacioneve të ndryshme të krijuara, komunikimi bëhet më i lehtë dhe më i shpejtë. Punë me librin. Hapni librin në faqet 54-55 dhe lexoni me vëmendje informacionin e dhënë në tekst. Do punoni në fletore ushtrimet e dhëna në fund të faqes 55. Nëse keni ndonjë gjë të paqartë, ju lutem, kontaktoni me mua në WhatsApp. Punë të mbarë.